Aktori Ul Deta ka debatuar ashpër me Hedi Baçin dhe Romeo Veshaj në shtëpinë Big Brother VIP. Konkurenti i tha Hedit se partneri i saj është fëmijë dhe sa i duhet një burr i vërtet. Sipas Julit, fëmijët si puna moderatorit ajo i sjell si të doj. Juli mbaje vendin tënd, u shpre banorja, ndërsa Romeo i tha aktorit se është shumë i ulët dhe një burr pa eksperiencë. Çfarë do të thonë me burr pa eksperiencë? Unë dy fëmijë kam, ju drejtua Julia acaruar, ndërsa Romeo u shpre se do ja shpjegoj kur të dalin jashtë. O bac, të kam thënë që të duhet një burr ty, jo një kalama. Kalamanin do ta bësh me burrin, u shpre Juli, teksa Romeo tha: "O zemra, kur të dalim jashtë do ta jap shpjegim, mos ke frikë." Ndërsa Romeo shtoi: "O burri keq, o burri ulët, kurse ty të duket eksperiencë shpirti, je burr pa eksperiencë. Ti s'ke eksperiencë për njëri, ti një kalama dhe kësaj duhet një burri vërtet," u shpreh Juli. Aktori Romeo Veshaj dhe Hedi Baçi janë ndër çiftet që u krijuan në shtëpinë Big Brother VIP. Mëngjesin e sotëm dyshja kanë kaluar momente romantike së bashku, duke shkëmbyer puthje me njëri tjetrin në ritmin e muzikës. Balerini i Gracinë Tagani ka këshilluar me Tomi e Kiqin të mos ofendoj aktorin Julian Deda për moshën që e ka dhe për atë çfarë ka dhënë në shtëpinë e Big Brother VIP Albania. Mashkulli i tangave, mashkull që duhet ta veshë me tanga, ju drejtua moderatori, ndërsa konkurrenti i tha që duhet i vit turp për ato që nxjerr nga goja. Megjithëse meritoni tregoi se këtë shprehje po e përdor në mënyrë metaforike, teksa Graciani i prekur i tha: "Ti je gënjimi im këtu brenda. Ti po e bën që të ekzistosh. Është turshme që ti thosh Julian Dedës, qoftë për moshën, qoftë për atë çfarë ka bërë këtu për Graciano, teksa meritoni përsëriti ofendimin." Nga ana tjetër, vetë aktori Julian Deda ka debatuar ashpër me Hedi Baçin dhe Romeo Veshën në shtëpinë Big Brother VIP Albania. Konkurrenti i tha Hedit se partneri i saj është fëmijë dhe asaj duhet një burr i vërtet, sepse sipas Julit, fëmijë si punë moderatorit, ajo i sjell si doj. Nga ana tjetër, Rozelati, teksa qëndronte në ambientet e jashtme të shtëpisë së bashku me Çimin, ka komentuar lojën e një prej banorëve, me të cilën ka pasur marrëdhënie të mira brenda shtëpisë. Bëhet fjalë për Jul Dedën, kur Roza shpreh se Juli merret me çiftin Hedi Romeo për një arsye, pasi ai ka parë që çifti ka vëmendje nga një publik mjaft i gjerë, merret me dyshe në mënyrë që të tregoj veten si lojtar brenda shtëpisë. Julia ka parë që publiku ka shumë vëmendje për Hedin dhe Romeon, dhe vetëm atyre të dyve nuk i bën dot blok ose të përdori fjalin që ka bërë i pari, që ka thënë: "Lëre mos i jep zë", por do merret me ata të dy, meqense ata të dy janë vëmendja e publikut, dhe do merret me ata që të tregoj veten si lojtar këtu, ka thënë banorja. Luiz Dielli dhe Kiara Tito mbrëmjen e dieshme kanë përfunduar në spital për shkak të gjendjes së të mirë shëndetësore të moderatores. Kiara, e cila është në muajin e fundit të shtatzënisë, nuk është ndjer mirë. Dhe nga frika për foshnjën e tyre, çifti kanë shkuar me urgjencë në spital. Luizi ka ndarë mendesit e tij një video në Instagram ku ka treguar se Kiara dhe foshnja janë shumë mirë dhe ishte vetëm një gjendje viroze. "Këm njeriu nuk ka. Jemi vetëm unë dhe Kiarita. Na bëri mëra Kiara, por ishte vetëm një viroz," tha këngëtari. "Por jam mirë dhe bebushja nuk erri. Alarmi rrem," u shpreh Kiara, teksa ishte e shtrirë në shtrat duke marrë mjekim. "Alarmi rrem për ty se unë mbulova nga djersët," tha Luizi duke treguar se u panikos jashtë mase nga gjendja e bashkëshortes së tij dhe foshnjës. Këngëtari Luiz Dielli dhe Kiara Tito janë përprindur për herë të parë së bashku. Moderatoria ka sjellë në jetë vajzën e saj vetëm para pak orësh. Kiara dhe voglushja janë në gjendje shumë të mirë shëndetësore. Lajmin ka konfirmuar vetë çifti përmes një postimi në rrjetet sociale, duke treguar se të voglën e tyre ata e kanë pagëzuar me emrin Luna Marielli. Luizi dhe Kiara janë një nga çiftet më të dokumentuara të showbizit shqiptar, e kjo për shkak të romancës që krijuan brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri, Big Brother VIP Albania. Luizi tashmë është i angazhuar me projekte të shumta muzikore dhe bashkëpunime me artistë të njohur, ku vlen të thuhet se Vera do të mbartë emrin e Luiz Dielli, pasi suksesi është i garantuar përfituesin e Big Brother.